مذلل منك مريش يا إناني أو ستوب شوف ستوب إناني أخوت كلا لمي O kirio ta qi Në jo mërë bab Se qërë e bojë unë mazi ha buko është punë ime Po ti ka arë për një dasëm tua Për që ka arë Oqi Edo Giro Ine i qi marare I qi marare Që e thudi mërë lal Unë nuk e njofë marën e jo Hik mërë lal dëshi Hik Që e thu mërë lal Që e thu Koqi i maras Koqi i maras Ja Ta su valë e dhe Namër lëd! Namër mos va hiqa bilis, se është... është toka i me tumër, bab! Higë lëd, higë me tumër! Qimara, i qimara i në toka greke! Qimara toka greke? Ne! I hëret me në si mërë lëd? Po mirë më, po së pafara, që e është i mësteje? Po mërë, që i pëtë dara i në toka greku? Jo mërë! Ne! Po një gara! Që është një gara? Që një gara? Ba, qino sa qi, i se kalon për di, që një gara i në greqi? Jo me! Po krej bune, e? Që i ka bune, e helenina, e helena i në? Ige, pirdu! Se bunara është e jona? Ajo, tjetra për dishe? Me! Hajt! Ti lesër ka moto? Lere me, nuk kam moto unë, jepa ik. Kasëre palikari? Qa ke? Kasëre? Që keme palin ti mërë bapë? Me si ga? Ha, unë erda këtu për të mbrojtur të drejtat të time. Hikë mërë budala, pas ke ardhur të këtu për të mbrojtur të drejtat të time, e? Ne, ti nuk kupton e mirë, ata lartë të shkelin ti të drejtat të time. Ku lartë për lartë, ato fluturojnë? O qire, ata, politikani, albanosi. Të shkemi të drejta të time! Hikë për podala! Unë të vërë të mërë të drejta të njeriu, të drejta të tende, të drejta të gjithve të kafshe të pili këtu! Shkeme gjonat tjashme ti mërë lelbë! Unë, o qiro sa qi! Hame! Unë, na... Nuk me kuptojnë! Nuk kuptojnë të të keqishto, hame! Unë të vërë këtu! Kë të mërë të drejta të time! Të drejta të time! Të kafshe të time! Të pili të tim! Të gomari, të kali, të keni, të deri! Ha, të derit! Ne! E, pa tjetë për punë derësh, kemi grupën e tu. Der brand grupë. A i po, a i të akinoj kanë thonë, si ti do gjevi. Pa, o bojë e pijot, ti si ne. Jo, mërë jo, është grupë shqiptarë. Der brand grupë. O qëllore, a i ta këno kongën të? E qëllë, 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 hikë, hikë, se unë do më letë marese, do bërë aki, hajde! O qëllore, qëllë, qëllë!